një ditë Bajrami, pejgamberi alayhis salam doli nga shtëpia e tij dhe ishte nisur për tek xhamia për ta falur namazin e Bajramit. Përderisa po ecte, i pa disa fëmijë aty anash me të cilën po festonin dhe njëri prej tyre rinte si i trishtuar. Ju afroan nga brapa dhe i tha e pyeti për arsyen e trishtimit dhe mërzisë së tij, se pse ishte mërzitur. Fëmia duke mos ia parë fytyrën pejgamberit alayhis salam, tha më lër të qetë o njeri. Dhe shtoi, babai im ka rënë dëshmor në një nga luftrat kur ka qenë së bashku me pejgamberin Allahut, Muhammedin alayhis salam. Nëna ime më ka lënë. Nuk kam as pronë e as gjë tjetër. Në këtë ditë festive, përderisa të gjithë janë duke u gëzuar dhe janë duke festuar, unë jam i uritur, jam i mërzitur dhe jam i dëshpëruar shumë fish, nga se në këtë fest vetëm unë jam i mërzitur. Dhe pejgamberi alayhis salam i doli para dhe kur e pa dhe fëmia se ishte pejgamberi i Allahut, Muhammedi alayhis salam i tha, a nuk ke dëshirë që unë të jem baba jytë dhe Aisha të jetë nëna jote? A nuk e dëshirë që Fatimia të jetë motra jote dhe Aliu të jetë gjagja jytë? A nuk e dëshirë që Hasani dhe Hyseini të jenë vëlezërit e tu? Fëmia në ato momente kur i pa këto fjalë nga pejgamberi Allahut Muhammedi alayhis salam, ju kthej nga zëllimi dhe tha, o i dërguari Allahut, po si të mos kem dëshirë që të jem pjesë e familjes tënde? Në atë moment, pejgamberi Allahut e mori për dore, ja përgdheli kokën, dhe e mori në shtëpi, e ushqeu dhe e veshi me rroba festive. Dolën përsëri së bashku jashtë, dhe të gjithë shokët e mëparshëm po e shohin Beshirin dhe po e pyesin, o Beshir, çfarë ndodhi me ty? Deri para pak momentesh ti ishe i trishtuar dhe i mërzitur, dhe tani diçka ka ndryshuar tek ti. Në atë moment e Beshiri i ngazëllyer dhe me krenari, ju kthehet dhe thot, tani jam i gëzuar nga që baba im është Muhammedi alayhis salam dhe nëna im është Aisha. Vëllau, motra ime është Fatimia dhe xhaxha im është Aliu. Vëlezërit e mi janë Hasani dhe Hyseini. Të gjithë ata të cilët ishin përreth, shokët e ti dhe të gjithë të tjerë të cilët ishin të pranishëm, në atë momente thoshin në vete, ah, sikur edhe prindërit tanë të këshin rënë dëshmor në luftën në të cilën kanë qenë së bashku me pejgamberin Allahut Muhammedin alayhis salam. Të dashur agjërues, në këtë bajram bëhuni drita dhe gëzimi të tjerëve. Bëhu gëzim për veten, gëzim për familjen, gëzim për fëmijët dhe gëzim për të gjithë afërsinë tuaj shoqërore. Në këtë çaste të bajramit mundohuni që t'i bëni të tjerët të lumtur me sjelljet tuaja të bukura, me dhurata, me fjalë të bukura, me aq sa keni mundësi. Të dashur agjërues, Allahu ju apranoft adhurime tuaja, lutje tuaja dhe të gjitha vepra tuaja të cilat i keni bërë gjatë këti Ramazani. Në fund, duat ju dëshiroj që çdo ditë e jetës tuaj të jetë fest, e festa më kryesore është arritja e kënaqësisë së Allahut. Allahu ju dasht dhe Allahu ju gëzoft çdo herë. Selamet. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Jemi në emisionin e fundit me lehmet e Ramazanit, ku sonte kemi të ftuar hoxhën e nderuar Mevlan Abazi, me të cilin do të diskutojmë se si ti vazhdojmë vlerat që kemi përfituar gjatë Ramazanit edhe pas përfundimit të tij. I nderuar hoxh, mirë se na erdhe sërish dhe është kënaqësi që të kemi pranë. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Hoxh, duhet të vazhdojmë atë se tani jemi në netët e fundit të Ramazanit dhe duhet ju pyes se ashtu si që po përfundojnë netët e Ramazanit, a është e njëjtë apo a na përkujton se edhe jeta jonë një ditë do të filloj dhe do të ketë një mbarim në fund?
Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falëndërimet, lavdërimet, adhurimet tona më të sinqerta i takojnë vetëm Allahut xhalla xhelaluhu, krijuesit absolut. Vetëm atë e falenderojmë dhe vetëm prej ti falje dhe ndim kërkojmë. Përshëndetjet tona më të përzemërta ja dërgojmë mësuesit të njerëzis, vulës e pejgamberis, edukatorit më të mirë, Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilët e kanë ndjek dhe po vazhdojnë të ndjekin rrugën e tij me sinqeritetin më të plot deri në ditën e fundit të kësaj bote. Edhe një herë duhet ta falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu që na mundësoi që edhe një Ramazan në jetën tonë të arrijmë dhe ta përfundojmë. Pa dyshim që e lusim Zotin e madhërishëm që gjithë atë angazhim që e kemi bërë gjatë këti Ramazani, inshallah Zotin e pranon dhe inshallah është Zotin i knaqur me adhurimin tonë, me gjitha veprat e mira të cilat jemi munduar që ti i bëjmë gjatë këti muaj të shenjtë të Ramazanit. Po ashtu e lusim Allahun e madhërishëm që të na jep jetë dhe shëndet që të arrijmë edhe shumë Ramazane tjera në jetën tonë. Allahu i madhërishëm çdo gjë që ka kriju në këtë botë i ka dhënë një kohë të caktuar, një kohë të limituar. Edhe jeta e njeriut, edhe njeriu si krijesë e Zotit xhalla xhelaluhu është me afat në këtë botë. Lindën njeriu, jeton dhe në fund përfundon jeta e tij. Kështu është edhe muaj i shenjtë i Ramazanit i cili fillon dhe pastaj përfundon në fund. Ne po e përcjellim këtë muaj të bekuar të Ramazanit, po e përcjellim këtë mysafir të Allahut të madhërishëm i cili na viziton çdo vit nëpër shtëpitë tona, po e përcjellim si të themi me zemra të pikëlluara, me mërzi në zemra dhe në shpirtrat tonë, për shkak se jemi të vetëdijshëm që nuk do të ketë më nuk do të jenë ato atmosferat e këndshme që i sjell Ramazani i bekuar, nuk do të kemi më teravih, falje të namazit të teravive së bashku nëpër xhami, nuk do të kemi iftare të përbashkëta, nuk ka më sifire të përbashkëta e kështu me radhë. Gjitha këto janë elemente që e bëjnë madhështore atmosferën që e sjell Ramazani i bekuar. Mirë po, për skaj kësaj, në anën tjetër, ne e kemi edhe një lloj shprese, kemi edhe atë anën e gëzimit që duhet ta ndjejmë, për shkak se ne jemi të bindur në shpërblimin që Allahu i madhërishëm shpresojmë të na e bëjë për atë që jemi munduar ta bëjmë në muajin e shenjtë të Ramazanit. Në Islam kemi di gjëra për të cilat Allahu i madhërishëm na tregon se shpërblimi i tyre është pa mas. Do thotë vetëm Zoti e din se sa dhe si i shpërblen ato di gjëra. Kush janë ato? Njëra është sabri, durimi, dhe tjetra është agjerimi. Për këto dia Allahu i madhërishëm ka thënë se vetëm ai e din sa shpërblen, do me thënë shpërblimi është pa mas. Do thot, kjo është ajo ana tjetër që për skaj pikëllimit ose mërzisë që e ndjejmë për përfundimin e këtij muaji të madhërisëm, është edhe kjo ana tjetër e gëzimit edhe e shpresës tek shpërblimi i panumër të Allahu Dhul Xhelal. Sa i përket pyetjes që e parashtruat, është e vërtetë që Ramazani, kështu si që ka bërë i madhi Zot, i cili e ka fillimin e tij edhe e ka fundin e tij, që na vinë çdo vjet, është një përkujtim, është një fakt me të cilin Allahu i madhërishëm na përkujton neve se kështu edhe besimtari islam duhet ta shehë jetën në këtë botë. Do thotë edhe jeta jonë në këtë botë i ngjan Ramazanit. Njeriu lindën, jeton aq sa ja ka përcaktuar Zoti të jetojë në këtë botë dhe përsëri në fund vjen momenti ku ai duhet të ndahet edhe të përfundon jetën në këtë botë. Ashtu pra siç është edhe tek Ramazani, i cili e ka fillimin e vet, qëndron mes nesh një muaj siç e ka caktuar i Madhi Zot, edhe pastaj përfundon. Shumë këshill e rëndësishme me cilën duhet të dimë edhe fazat e jetës tonë, ashtu se siç ndodhen edhe në muajin e Ramazanit.
Tani doa të vazhdoj me pyetjen se ajo që është ndoshta më e rëndësishme në këto momente është se po gjendëruar çka pas Ramazanit. Si duhet të veprojmë? Çfarë duhet të bëjmë që ta dim se si të veprojmë pas saj? Është e vërtet që ai mohabeti kryesor, ndoshta nëse mund themi, ose pyetja kryesore e cila duhet të bëhet tash kur përfundon Ramazani është çka pas Ramazanit. Ramazani ishte, tash po shkon Ramazani dhe çfarë pas Ramazanit. U falem shumë, agjeruam, bëm ibadete të shumta të ndryshme, e kështu me radhë, dhe çfarë tani pasi përfundon Ramazani. A do të vazhdojmë me veprat e mira, siç kemi qenë në Ramazan, apo ndoshta me përfundimin e Ramazanit do të përfundojmë edhe veprat e mira. Po ta shikojmë realitetin ton, duhet ta pranojmë që realiteti jon, i shoqërisë ton, nuk është në nivelin që duhet të jetë. Për shkak se shumë, do me thonë, prej muslimanve, kur është muaj i Ramazanit, gjatë muaj të Ramazanit, vërtet bëjnë vepra të mira, mundohen, angazhohen në adhurime ndaj Zotit, mirë po, kur vjen momenti, kur vjen fundi i Ramazanit, kur përfundon Ramazani, përfundojnë edhe ata me veprat e mira. Edhe, për shembul, në Ramazan, gjdoherë ne jemi dëshmitar se ka njërës për shembul që asnjëherë nuk vinë në xhami. Dhe është një grup i njërzve që vetëm Ramazan e Ramazan shkojnë në xhami. Falen, bëjnë veprat e mira, shtojnë lëmoshat e tire. Mirë po, posa përfundon Ramazani, nuk i sheh ma në xhami, ose në veprat tjera të mira. Dhe pikërisht, kjo është ajo e cila nuk duhet të ndodhë tek besimtarët e vërtet. Në realitet, besimtari i sinqert duhet që kur të përfundoj Ramazani, atëherë ai me veprat e ti të tregoj se sa ka ndikuar Ramazani tek ai. Prandaj me shumë të drejtë, shumë dietarë kanë thënë që sfida më e madhe dhe më kryesore nuk është në Ramazan, por është pasi të përfundoj Ramazani. Atëherë do me thonë besimtari i vërtet duhet të tregoj atë se sa në të vërtet ka pasur efekt Ramazani ose agjerimi edhe vepra tjera të mira të cilat i ka bërë gjatë muajit të shenjtë të Ramazani. Shpresojmë që edhe pas Ramazanit jemi për atyre cilët i vazhdojnë veprat e mira, ashtu si që e cekët edhe jo, dhe jemi për atyre cilët vazhdimisht shkojnë xhami, bëjnë japin sadaka, ose bëjnë veprat e tjera të mira cilët kanë qenë edhe të njohur gjatë Ramazanit. Në këto momente, ashtu si që dini të ndërra shikojës, do të vazhdojmë me interpretimin e ilahis nga vëlla ynë Afrim Haziri. Ka emër më të mirë se emri Allah, pa këtë emër të bukur sfrymon kjo dunja. Ka emër më të mirë se emri Allah, pa këtë emër të bukur sfrymon kjo dunja. Emri Allah, ma i madhi emër, zemra më qetësohet, kur e thras me zemër. Emri Allah, ma i madhi emër, zemra më qetësohet, kur e thras me zemër. Kur shpirtin ma mundin dhimbjet në këtë bot, forcën une marë nga ti oj madhi Zot. Kur shpirtin ma mundin dhimbjet nga kjo bot, forcën une marë nga ti oj fuqi plot. Emri Allah, ma i madhi emër,
zemra më qëtësohet, kur e thras me zemë. Emri Allah, ma i madhi emë, zemra më qëtësohet, kur e thras me zemë. Vetëm emri Allah më mbëlson lumin e jetës, vetëm emri Allah më umzon drejt të vërtetës. Emri Allah më i madhi emër, zemra më qëtësohet, kur e thras me zemër. Emri Allah ma i madhi emër, zemra më qëtësohet, kur e thras me zemër. Allahu shpërblift, vëlla Afrim Haziri, për këtë zëkas të bukur dhe freskues për zemrat tona. Hoxhë nderuar, dua të vazhdojmë pyetjen e radhës. Bytja është se sjellja jonë pas Ramazanit, a është një shenjë që na tregon se na është pranuar apo jo Ramazani? Pa dyshim që sjellja jonë, të cilën do ta kemi pas muajt të shenjt të Ramazanit, është një tregues, është një shenjë shumë serioze, shumë e rëndësishme, e cila tregon në realitet se sa është pranuar agjerimi jonë dhe gjitha vepra tjera të mira në muajnë shenjtë të Ramazanit. Ashtu si që për veprën e mirë ka shenja, ka tregues që tregojnë se a është pranuar tek Zoti apo jo, po ashtu ka edhe shenja që tregojnë se është refuzuar ajo. Prandaj është shumë e rëndësishme që besimtari islam, kur e bën një vepër të mirë, duhet pas saj të pasojnë vepra tjera të mira, për shkak se kur pas një vepre të mirë vazhdon me vepra tjera të mira, kjo është një shenjë që tregon se është pranu vepra e mirë që është bërë më përpara. Dhe besimtari islam vazhdimisht duhet pas veprave të mira të bëj vepra tjera të mira, sepse vepra tjera të mira, të cilat bëhen më pas, e zbukurojnë veprën e mirë dhe e plotësojnë atë. Dhe kur besimtari bën ndonjëherë ndonjë vepër të keqe, jo të mirë, çfarë duhet të bëjë? Përsëri duhet të bëjë një vepër të mirë. Pse? Për shkak se vepra e mirë që vjen pas asaj të keqes, pas asaj jo të mirës, e fshin atë të keqen. Prandaj në këtë kontest, Allahu i madhërisëm çfarë thot në Kur'anin famëlar? Thot, innel hasenati ju dhëhib në sejiat. Me të vërtet, veprat e mira i fshin veprat e këqia. Do të thot, kur pas veprës së keqe, njëri u bën një vepër të mirë, kjo e mira e fshin atë të keqen. Për këtë është pyet edhe pejgamberi a.s. Njëherë në një rast, një nga shokët e pejgamberit a.s. e ka pyet, i ka thënë, o i dërguar i Zotit, më këshillo diçka, më jep ndonjë mësim. Zakonisht shokët e pejgamberit alayhisalatu wasalam e kanë përdorë shpesh këtë strategji, shpesh herë kanë kërkuar prej tij që ai t'i këshilloj me këshilla të ndryshme, të dobishme. Edhe ky sahabiu e ka pyet, i ka thënë pejgamberit alayhisalatu wasalam, o i dërguar i Zotit, më këshillo diçka. Dhe pejgamberi alayhisalatu wasalam e ka këshilluar me tre këshilla shumë të bukura. Çfarë i ka thënë pejgamberi alayhisalam? Pejgamberi Zotit i ka thënë këshillën e parë që ja ka dhënë, ka thënë friksoju Zotit kudo që të jesh. Do thotë kudo që je, me këndo që je, duhet të jesh gjithmonë i kujdesshëm se Zotit të sheh dhe Zotit të përcjell. Kjo është këshilla e parë. Këshilla e ditë që pejgamberi alayhisalatu wasalam ja ka dhënë këtij sahabiu është të keqen gjithmonë pasoje me një të mirë, sepse e mira e fshin të keqen. Dhe e treta, pejgamberi alayhisalatu wasalam i ka thënë këtij shoku të vet,
i ka thënë me njerëzit sillu me moralin më të mirë. Pra nëse e analizojmë këtë hadith të pejgamberit alayhis salatu wassalam, nëse e analizojmë pa këto tre këshillat e bukura që ja ka dhënë pejgamberi i Zotit, e shohim që i dërguari i Zotit në mesin e këtyre tre këshillave e ka përmend edhe e ka cek edhe atë që realisht edhe Allahu Dhul Xhelal e ka përmendur në Kur'anin famular. Pra pas një vepre të keqe gjithmonë është mirë të bëhet një vepër e mirë, për shkak se ajo vepra e mirë e fshin veprën e keqe. Pra, besimtari i vërtet, kur shkon Ramazani me një fjalë, kur kalon, përfundon Ramazani, jo që nuk i len, jo që nuk i braktis veprat e mira, por për kundrazi, ai atëherë duhet që të vazhdoj me veprat e mira dhe të tregoj se me të vërtet agjerimi që është bë, lutjet, dhikret, gjitha ibadetet që janë bë në muajin e shenjtë të Ramazanit, kanë lënë një ndikim edhe kanë pasur një efekt pozitiv në shpirtin dhe në zemrën e tij. Në bazë këtyre sjelljeve të cilat tash i përmendëm, Hoxhë nderuar, do ndihmë edhe si është modeli apo si është gjendja e besimtarëve të vërtet pas Ramazanit. Si do të jetë sjellja e tyre shembullore pas Ramazanit? Besimtarët e vërtet, besimtarët e sinqert, kur përfundon muaj i shejt i Ramazanit, pas Ramazanit, dhe më thanë, duhet, nëse guxojmë t'i ndajmë, të themi se duhet të jenë në di gjendje, ose në di grupe. Gjendja e parë në të cilën duhet të jetë një besimtar i sinqert pas përfundimit të Ramazanit është frika që duhet të ndjej në zemër se a do t'i pranohen adhurimet apo nuk do t'i pranohen. Prandaj besimtarët islam çfarë bëjnë kur bëjnë vepra të mira? Çdo herë pasi përfundojnë me veprat e mira, me adhurimet, i lutën vazhdimisht Allahu Dhul Xhelal që ai t'ua pranoje atë, sepse është shumë e rëndësishme vepra e mirë që bëhet të pranohet tek Zoti. Ka një ajet kuranor ku Allahu i Madhërisëm thot: "Dhe ata të cilët kur japin atë që e japin, zemrat e tyre janë thot plot frikë." Për këtë ajet kuranor, Aisha radiallahu anha e ka pjetur pejgamberin alayhi salatu wassalam. I ka thënë: "Ja Rasulullah, në këtë ajet a është fjala për ata njerëz të cilët bëjnë vepra të këqija, që bëjnë vepra të ndyta, që merren me amoralitet, që merren me alkool, me vjedhje e kështu me radhë?" Muhammedi alayhi salatu wassalam, komentuesi më i mirë padyshim i Kur'anit famular, çfarë thotë? I thot Aishës radiallahu anha, i thot: "Jo, oj Aishë, nuk është fjala për ata njerës, por për kë është fjala? Fjala është për ata të cilët falin namazin, për ata të cilët e agjerojnë Ramazanin, për ata të cilët japin lëmosh, pra për ata të cilët bëjnë shumë veprat e mira, adhurimet e mira, mirë po friksohen se a do t'ju pranohet apo do t'ju refuzohet." Pra prej kësaj e kuptojmë se sa është e rëndësishme që kur ta bëjmë një vepër të mirë, pastaj ta kemi edhe dërtin se a do të pranohet ajo tek Allahu Dhul Xhelal. Transmetohet në literaturën islame, në disa transmetime, se gjeneratat e para, të parët tanë, shokët e pejgamberit alayhis salam, sahabët, shokët e shokëve të pejgamberit alayhis salam, tabiinët e kështu me radhë, kur ka përfunduar Ramazani, pasi kanë dalë nga muaji i shejtë i Ramazanit, çfarë kanë bërë? 6 muaj pas Ramazanit i janë lut Allahu xhalla xhelaluhu që t'u pranoj Ramazanin që ka kaluar. Kurse 6 muaj tjerë i janë lut Allahu Dhul Xhelal që ai t'u mundsoje të arrijnë Ramazanin tjetër edhe ta përfundojnë ata deri në fund. Pra prej kësaj shihet se sa e rëndësishme është, do me thënë, që besimtari i vërtet islam, kur del nga Ramazani, duhet të ketë një atë frigen, atë brengen në zemër, se a do t'i pranohet të Allahu Dhul Xhelal. Ka një thënje të Hazreti Aliut, radiallahu anhu, interesante për këtë çështje. Thot Hazreti Aliut, radiallahu anhu, thot: "Mësë shumë t'i kujdes duhet të bëni për pranimin e veprës së mirë,
se sa për vet kryerjen e veprës së mirë. A nuk e keni ndëgju, thot Aliu radiallahu anhu, se çfarë thot Zoti në Kur'an? Me të vërtet, Allahu Dhul Gjelal thot në Kur'an, me të vërtet, Allahu e pranon vetëm prej të devotshmëve. Prandaj, është shumë e rëndësishme kjo çështje, do me thanë, kur thamë në fillim se në sa gjendje duhet në fakt të jenë besimtarët e vërtet pasi të përfundoj Ramazani. Kjo është e para. Gjendja e dytë në të cilën e cila duhet në fakt të jetë prezente tek besimtarët e vërtet është vazhdimi në vepra të mira. Çka do të thotë kjo? Kur besimtari islam vazhdon pas Ramazanit me veprat e mira, ai tregon se nuk e ka adhuruar Ramazanin, por e ka adhuruar Zotin e Ramazanit. E ka adhuruar Allahun Xhellal Xhelaluhu i cili ai e ka obliguar Ramazanin. Prandaj Ramazani është një muaj siç tham në fillim, është një muaj që ka fillimin edhe ka fundin e vet. Qëndron mes nesh 29 apo 30 ditë dhe përfundon. Po Allahu Dhul Gjelal nuk përfundon. Allahu është aty. Prandaj adhurimin, veprat e mira duhet t'i kemi si para Ramazanit, si në Ramazan, ashtu edhe pasi të përfundon muaj i shejt i Ramazanit. Allahu Gjelle Gjelaluhu sa na jep të mira, sa na jep mirësi dhe kur na jep mirësi. A na jep mirësi Zoti vetëm në Ramazan? Pra nëse logjikojmë këtë, ne bindemi atëherë se Allahu Dhul Gjelal mirësitë e Zotit që na jep neve janë të pafundshme si para Ramazanit, si gjatë muajit të Ramazanit, po ashtu edhe pas Ramazanit. Prandaj nëse Zoti na jep mirësi vazhdimisht, edhe ne duhet të adhurojmë Zotin vazhdimisht. Edhe ne duhet të bëjmë vepra të mira, të cilat i kërkon Zoti vazhdimisht. Andaj njësi matëse, do me thëmë, për Ramazanin, nëse dëshirojmë të kuptojmë se sa ka qenë agjërimi jonë efektiv, atë duhet të shikojmë të sjellja jonë, që përmendëm edhe më herët, duhet të shikojmë se sa dhe çfarë do të bëjmë pasi të dalim nga muaj i shejt i Ramazanit. Kjo do me thanë është shumë e rëndësishme. Këto di gjendje janë shumë të rëndësishme për besimtarin islam, besimtarin e vërtet, që kur të del nga muaj i shejt i Ramazanit, e para thamë, duhet që ta ketë frikën në zemrën e ti, se a do t'i pranohet të Zotit, të gajloset, do me thanë, të gajloset se a do t'i pranohen veprat e mira që i ka bënë tek Allahu Dhul Gjelal, dhe e dita është shumë e rëndësishme vazhdimësia në veprat mira. Atë që e thamë, do me thanë, deri tani, do me thanë, Ramazani vërtet ka përfundu, por nuk duhet të përfundojmë veprat e mira edhe pas Ramazan. Uroj që t'jemi gjithmonë këtë gjendje edhe pas Ramazanit që ta kemi frikën ndaj Zotit, për adhurimit me cilët i kemi bërë, dhe na në tjetër t'jemi prej atyre cilët do t'jenë vazhdimisht vepër mirë, edhe në jetën e përditshme pas Ramazanit. Hoxhi nderuar, do kisha dashur që të merrnim për ju edhe një porosi për fund, me që jemi, si që e cekam edhe në fund të Ramazanit, por edhe në prag të festës së Bajramit, qëfar porosish do të merrnim nga ana juaj dhe qëfar do të na sugjeronit në përgjithësi? Për fund të dëshiroj të them si përmbyllja asaj që tham deri më tash, që nga fillimi i emisionit, dëshiroj të them që ne, kur të përfundoj Ramazani, qëfar duhet të bëjmë? Duhet të tregojmë me veprat tona, me sjelljen tonë, se me të vërtet Ramazani ka lënë gjurë në shpirtin tonë dhe në zemrën tonë. Se me të vërtet Ramazani ka pasur një efekt pozitiv në personalitetin tonë. Duhet të tregojmë atë që e marim nga Ramazani pas Ramazanit, ku thamë edhe më herët që kanë thënë me të drejtë dietare se sfida kryesore nuk është në Ramazan, por është pas Ramazanit. Dhe kjo është me të gjitha ibadete tjera, edhe tek namazi, edhe tek agjerimi, edhe tek të gjitha të tjera. Do të thënë njeriu kur del realisht nga namazi, atëherë duhet të tregoj realisht se është në namaz. Ramazani është një shkollë e vërtet që e edukon njeriu. Dhe në qoftë se e krahasojmë kështu,
njeriu kur është në shkollë edhe mëson përgatitet për profesionin që e ka zgjedhur. Kur në realitet njeriu e tregon më së shumti atë që e mëson në shkollë. Domethënë e tregon më së shumti kur del prej shkolle, kur e përfundon shkollën, në shkollë gjithsesi se po, por kur e përfundon shkollën dhe vazhdon ta ushtroj profesionin për të cilin është shkolluar. Prandaj edhe në Ramazan, nëse themi që Ramazani është një shkollë e vërtet, atëherë duhet pasi të dalim prej kësaj shkolle, të quajtur Ramazan, atëherë duhet ta tregojmë atë që e kemi marrë brenda kësaj shkolle. Duhet të tregojmë që nuk kemi qëndruar kot pa ngrën edhe pa pi, edhe nuk kemi qëndruar kot pa ato gjëra tjera të cilat ndalohen gjatë muajit të shejtë të Ramazanit. Por gjitha këto na kanë sjell dobi dhe këtë duhet ta tregojmë sigurisht pas Ramazanit. Është e vërtet që jemi në fund të muajit të shejtë të Ramazanit, edhe një herë po e bëj një lutje tek Allahu i madhërisëm që inshallah ai ka qenë i kënaqur me gjitha veprat tona që i kemi bërë, për shkak se nëse për shembull jemi angazhuar shumë gjatë Ramazanit, por nuk na pranohet gjithçka. Çfarë dobi e ka prej kësaj? S'kemi asnjë dobi. Prandaj dua tona gjithmonë janë që inshallah Zoti na i ka pranuar adhurimet që i kemi bërë. Po ashtu jemi edhe në prag të festës Bajramit. Shfrytëzoj rastin që gjithë besimtarve anëkënd botës ka janë që Zoti inshallah t'ju jep çaste të mira për këtë festë. Zoti inshallah ju ndihmon muslimanëve kudo që janë me gjitha problemet e tyre që i kanë, se me të vërtet nuk kemi ndihmues tjetër përveç Allahut fuqiplot. Tash për festën e Bajramit, kjo është një temë shumë e rëndësishme edhe e gjërë e madhe, me që nuk është tema jo, nuk dëshiroj që të futem në gjërat e tjera, por dëshiroj që gjithmonë unë shumë e çmoj këtë edhe dëshiroj që ta potencoj. Unë e kisha lënë si porosi për gjithë besimtarët, sidomos kur vinë festat tona fetare islame, po edhe ato kombëtare, fëmijët t'i kemi parasysh gëzimin e fëmijëve për festat, sidomos festën e Bajramit. Domethënë ajo që është më e rëndësishme që duhet të bëjmë, domethënë gjithë prindet që kanë fëmijë, është shumë e rëndësishme që t'i gëzojnë fëmijët. Të kujdesen që fëmijët të gëzohen tej mase për festat e Bajramit, sepse kjo e mbjell dashurinë tek ata për këto festa. Nëse ne për shembull vjen festa e Bajramit edhe nuk bëjmë asgjë për fëmijët, normal që ajo do të jetë thjesht një festë që vetëm vinë, përmendet, kalon edhe asgjë më tepër. Nuk do të kenë domethënë ndonjë ndjenjë ndaj festave tona fetare. Prandaj porosia kryesore kishte me qenë që çdo prind të angazhohet në maksimum së paku të bëjt diçka për fëmijët. Dikush për shembull mundohet që t'ju tregoj me fjalë fëmijëve se kështu është Bajrami, ka këtë vlerë. Fëmijët nuk dëshirojnë shumë t'ju tregojsh ders, si themi ne, t'i këshillosh. Por çfarë më e rëndësishme është që fëmijëve t'ua blesh një dhuratë për festë edhe t'i tregosh që këtë ta kanë ble për shkak të kësaj feste. Shumë është kjo më e dobishme se sa ti tregojsh gjysë orë apo një orë me fjalë për rëndësinë e Bajramit, sepse fëmijët ashtu e kuptojnë ata më së miri. Prandaj edhe një herë, pasi jemi afër festës së Bajramit, u uroj të gjithëve festën e Bajramit edhe dhash Zoti që të presim edhe shumë festa tjera edhe të kemi çaste të bukura nëpër familje, nëpër shoqëri e kështu me radhë. Ju falenderoj shumë moç për këto porosi tepër të dobishme dhe ju falenderoj njëkohësisht edhe për që keni qenë të pranishëm në emisionet tona ku kemi pasur mundësi që të diskutojmë rreth çështjeve të Ramazanit dhe të përfitojmë prej këshillave tuaja. Allah ju shpërblet dhe ju dëshiroj edhe juve njëkohësisht çaste të bukura të Bajramit me familjen tuaj. Faleminderit edhe për juve, gjithashtu
Zoti ju shpërbleft edhe juve për kohën që keni ndarë për t'i bërë këto emisione të dobishme, besoj që do t'jenë të dobishme, Zoti ju shpërbleft me të mirat e ti. Amin, faleminderit shumë. Të ndëruar shikues, këtu jemi edhe në fundin e emisionit me Lehmet e Ramazanit, me cilët i kemi përgatitur dhe kemi diskutuar rreth çështjeve të Ramazanit, se si të përfitojmë prej ti, çfarë vepra të realizojmë, cilat janë adorimet me cilën ne duhet ta kalojmë këtë Ramazan. Dhe në fund, përderisa kemi arritur në netët e fundit të Ramazanit, dua t'ju uroj që t'keni adorime dhe lutje të pranuara, ju dhe së bashku me familje tuaja, dhe njëkohësisht ju uroj festën e Bajramit, ku uroj që çdo ditë e juaja të jetë fest, dhe me shpresë që ta kemi arritur synimin, e cila është kënaqësia e Allahut. Deri në emisionet e ardhshme, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatita Allahut qofshin mbi ju. Ndërmjet 12 muajve ti shkëlqen si diellin qen, ti e gëzon çdo musliman, ej mubarek Ramazan, mirë se vjen o Ramazan, gëzim për musliman. Ti e gëzon çdo musliman, ej mubarek Ramazan, mirë se vjen o Ramazan, gëzim për musliman. Mirë se vjen për botën ban, Zotit ka madhrun Kur'an, që një vit të pres me ardh, ej mubarek Ramazan, mirë se vjen o Ramazan, gëzim për musliman. Që një vit të pres me ardh, ej mubarek Ramazan, mirë se vjen o Ramazan, gëzim për musliman. Në akşam sa gëzimi ma, shtrohet sofra për iftar, muezini thret e zan, ej mubarek Ramazan, mirë se vjen o Ramazan, gëzim për musliman. Muezini thret e zan, ej mubarek Ramazan, mirë se vjen o Ramazan, gëzim për musliman. E ke një natë shumë me vler, është sa një mi muaj tjer, lumë që të pritëm muaj madh, ej mubarek Ramazan, mirë se vjen o Ramazan, gëzim për musliman. Lumë që të pritëm muaj madh, ej mubarek Ramazan, mirë se vjen o Ramazan,